Mbretëria e Bashkuar ka caktuar një koordinator special për të luftuar flukset në rritet e emigrantëve që arrinë në bëgjët e saj në përmjet gomoneve. Dhe Telegraf raporton se detyra i është besuar generalit Suar Skic, i cili ka shërbyrë në konfliktet në Bosnjë-Hercegovin dhe Afganistan. Që prej fillimit të vitit, më shumë se 37.000 emigrant kanë arritur tokën britanike dhe si pas disa publikimeve mediatike, 60% totalit thuet se janë shtetas të Shqipërisë por organizatat të të drejtave të njeriut thonë se shifra që i referohet shqiptarve nuk është e konfirmuar, ndaj kërku nga qeveria britanike të bëj publike shifrat zyrtare. Generali Skic ka punuar më parë si kështiltari kancelari të dukatit të Laikënstër, rajon në perëndim të vendit duke ndimuar në parandalimin e shfrytëzimit të njerëzve vulnerabel nga trafikantët e qenjeve njerëzore.